Ish deputeti serb Dragan Shormaz ka deklaruar se Kosova nuk përballet me ndonjë rrezik për veprime ushtarake nga Serbia. Këtë qëndrim e shprehu gjatë një konference të organizuar nga Instituti për Studime të Luftës Hibride në Prishtinë. Shormaz, duke folur për rolin e presidentit serb Aleksandar Vučić, theksoi se ai vepron më shumë si biznesmen sesa si politikan. Vučić funksionon si biznesmen, tha Shormaz, duke theksuar se kjo ndikon në vendimet e tij politike lidhur me sulmin terrorist serb në Banjsk. Shormaz ngriti pyetjen se si mund të arrestoj Vučić, ata që janë përgjegjës për sulmin, duke sugjeruar se ai vet ka lidhje me ta. Si mund të arrestoj Vučić terroristët e Banjskës kur është shefi tyre, u shpreh ai. Vučić ka shkatruar vetveten me aksionin që ka përfunduar tragjikisht me 4 jetë të policit Kosovës dhe serbëve të humbura. Është interesante që pas kësaj nisi fushata për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Askush nuk flet për Banjskën. Ndërsa ndodhi që ndryshohen targat, serbët marrin pasaporta, marrin patenta, shoferi, dokumente personale, fillojnë të pagohet drita. Në veri mbyllen zyrat postare të bankave, pompat e karburantit, dinari ndalohet. Të gjitha këto kanë ndodhur ndërsa në Serbi askush nuk flet për këtë çështje, ka deklaruar ai. Gjithashtu Shormaz kritikoi përdorimin e propagandës nga Vučić, duke kujtuar zgjedhjet e 2017-s. Propaganda ja fitoi zgjedhjet e 2017-s ai, duke shtuar se Kosova dhe Republika Srpska vazhdojnë të përdoren si tema për të manipuluar opinionin publik. Sipas tij, Aleksandar Vučić vazhdon të ndërtoi lidhje me Perëndimin dhe ekonomia serbe kontrollohet nga oligarkët e afërt me të. Pasi Vučić u kthye nga një vizitë në Rusi me 21 nëntor 2021, ai fliste vetëm për marrëdhështinë e Rusisë dhe Putinit. Shtoi Shormaz, duke nënkuptuar se lidhjet me Rusinë po ndikojnë në politikën e brendshme e serbe. Ai ka kritikuar mungesën e ndihmës nga miqt perëndimor që Serbia të lirohet nga Vučić. Miqt perëndimor nuk po e ndihmojnë Serbinë që të çlirohet nga Aleksandar Vučić. Ka mbetur që Kosova të themeloj asociacion me komunave me shumicë serbe dhe punat do të përfundojnë në fund kur të miratohet marrëveshja përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve, ka deklaruar Shormaz. Në përfundim, ai theksoi edhe një herë se Kosova nuk ka rrezik për veprime ushtarake. Dragan Shormaz nga partia e president Aleksandar Vučić ka deklaruar se dialogu mes Kosovës dhe Serbisë duhet të përmbyllet sa më parë. Është e rëndësishme që të përfundohet ky proces pasi Bashkimi Evropian ka vendosur që deri në vitin 2030 të gjitha vendet e rajonit të jenë anëtare të Unionit.